Ja, kur i kthehemi në studio, miqtë e dashur, më njëherë do të flasim për të bukurën, por se si konceptohet ajo në zonat përtekur të qytetit, përtej Tiranës. Ne dimë që këtu në kryeqytet ka një vlerësim maksimal, le të themi investimi që bëjmë për veten, për të trajtuar, për të bërë të bukura, për të kuruar, për të paraqitur mirë tek të tjerët. Shpenzojmë dhe orë të tëra pa i konsideruar fare. Ndërkohë, është ndryshe mentaliteti dhe sjellja e një kulture të tillë nëse largohemi nga Tirana në të gjitha zonat e Shqipërisë. Unë kam kënaqësinë të kem një profesioniste në studio, njëri e cila është munduar të ndërtoj punën për te Tiranës, me vështërsi duke thyer dhe mentalitetet, por duke i dhe në mundësin femrave në pas kuqan, konkretisht kësa ere, për të ndjerë dhe ato të bukura dhe koherente me modë që ndodhë në botë. Esmeralda Alla është me mua në studio, mirë se erdhe, Esmeralda. Faleminderit për festën. Faleminderit ti, që ke ardhur këtu. Naturisht, puna jote e fillimit ka përkuar dhe ka qenë në Tiranë, apo jo, ti pasi ke bërë kursin, pasi e bërë profesioniste e kësaj fushë, ke punuar për disa vite në kryeqytet. Më pas u zhvendose dhe hapi biznesin në Paskuqan. Besoj ke hasur një diferencë, po themi, të madhe. Në fillimet e mia i kalova në pjesën e Tiranës 5 vite. Mjaftuash, 5 vite janë goxha. Pastaj u riktheva në zonën e Paskuqanit. Nuk është se nuk e njëja si zëndë, duke qenë edhe që jam lindur dhe rritur aty, pa ka shumë e dija dhe mentalitetin e pjesës ku unë vendosa të apë dyqanin dhe të punoj, një po me diferencën ku punova me klientelën, me... Usove pak të në Tiranë. Po, me mentalitetin e kisha pak të vështirë. Por me qëtësi dhe me durim arrita gjdoj gjotë. Dhe me thënë, kam dikur dhe këto... panajeret, kurse dhe trajnimi. Trajtimet që bëni ju. Kam marrë gjithmonë, do me thënë, kam hikur dhe jashtë për të marrë ditë qka të teknologjisë të fundit për të arrejë sjellë në këtë zonë. Dhe për të pas dhe një zhvillim më tepër, kemi qenë, do me thënë, ka ardhe koha që tani të përdorim dhe produkte bio, si të floku, si të fytyra. Në çfarë do lloj trajtimi? Dhe nuk mjaftojnë, le të themi, me kursin që ke bërë në fillim, disa gjëra që ke mësuar dhe kaq, të duhet detyrimisht Po, po, kurse trajnimi, ndjek shpesh, shikim jashtë, kemi qenë dhe erën e fundit në Turqi me presidentin e shoqatës Bukuria Shqiptare, Bili Cafi, e cila organizovi këtë takim që do bonim të, kemi qenë, do me thënë, 3 ditë në seminar, kemi qenë dhe në panajer dhe të me produktin mija organik, patëm një loj bashkëpunimit temi, e mori Bili, po, dhe në kohën që u riktheva ju asugjerova dhe klientelës. Sa të prirur janë, po themi, femrat, ne referohemi pasku qami që se ti punon aty, po në tërsi në zonat, le themi, rurale, për te kure i qytetit, të blenë produkte, se dhe produktet ka një lojkosë, pra të blenë produkte të kujdesen me njërë për vete. Ka klientel që e kërkojnë cilësin e lartë, e kërkojnë. Po, ka klientel që e dunë të mirën, dhe normalisht janë më të zgjerum në për internete, në për media që në gjënë, po, normal. Dhe kërkojnë, do me thënë, është koha që të përdorin dhe produktin bio tjetë pak cilësor, dhe është diferenca që më mirë, si thënë, kurse i 2 lek më tepër dhe përdor një ditë shka bio dhe të shtërend, po. Është një jostim që bëhet për vetën, apo jo? Me gjitha të, unë jam kurioze të di këtë përbadhin me mentalitetin. Nëse këtu në Tiranë një femër mund të argjoj 2 orë, 3 orë, një parukeri, dhe e konsideronë si një proces normal për të kuruar, për të dukur bukur. Këtu është pak ndryshe. A i dedikojnë kohë njërës e të atje? Këtu është pak ndryshe me kohën. Do me thënë, ka pak diferencë në pjesën e kohë, sepse është dhe pak mentaliteti, por dhe mënyra jetesës, që nuk është koha që e lirë, që ti përkushtoj gjatë gjithë kohës, sepse njërzit janë edhe me punët e shpisë, ka dhe fëmije që i qojnë në shkollë. Dhe ikin shpejt, i duan shërbimet të shpejta. Kjo është një gjë që duhet të... Ju bënjuve shumë të shpejt, motorike. Duhet të shërbim me kohë. Që ka dhe vështërësit e vetë, apo jo? Normal. Sidomos ti që umësove... Unë qëtësi dhe jam su. Jem suar. Me klientelën kam një loj komunikimi shoqëror dhe misor. Nuk është ajo ideja që të vjerit i bëj punën. Shërbim, rrim. Në fundë fundit, shkuarit në një qëndër bukurie, ku do në botë, për edhe këtu të këne konsiderohet, le themi,
një periudhë relaksi ku një vajzë apo një zonjë ka mundësi të largohet nga angazhimet e shtëpisë dhe t'i dedikojë kohë vetes. Kështu që normal, besoj edhe klientët e shijojnë edhe atje. Normal, normal, është e drejtë. Edhe më të mëdha. Po, vjen edhe për pjesën që relaksohen, qoftë në komunikim, pi një kafe, shërbehet tek floku, tek pjesa fytyrës. Kanë qeftecin me tendenca dhe të fundit, kanë që. Guxojnë Esmeralda që do të thotë kërkojnë edhe tendenca që ne i shohim në kryeqytet. Po e po sepse ndjekin le të themi imazhe që na ofron në internet nga personazhet e njohur. Shikoj, dëshira dhe qefi është, domethënë ekziston. Natyrisht çdo femër. Po duhet të ruhet dhe pjesa mentaliteti dhe tradita dhe unë ecim me këtë. Ende sot e kësaj dite. Në pjesë të ndryshme po të zonës ka. Domethënë ka klientel që është goxha, domethënë ngritur dhe kërkojnë tendencat e fundit. Edhe e pranojnë. E pranojnë. Ka pastaj klientel që ecin mbas traditës, rruajnë edhe këtë pjesën e fanatizmit dhe duhet i përshtatem normalisht. Detyrimisht, dëshira mund ta kenë shumë të madhe, po. Po, është dhe para gjykimi, kështu që duhet të përshtatesh me këtë lloj. Kryesisht janë zonjat që japin luksin vetes për tu ruar, po themi me imazhin e tyre, apo dhe vajzat e reja. Ka dhe vajzat e reja, po dhe zonjat. Tek vajzat e reja është pak më e stopuar kjo pjesë për arsye. Dhe që të mendosh thotë ne vajzat e reja janë ato që jo, është pak më ndryshe sepse ruhet dhe tradita që ta prekësh pak me fanatizëm pjesën e rregullimit, është ideja që është vajzë dhe do të mbetet natyrale. Do të mbetet natyrale dhe nuk është sa abuzojnë. Kur të martohen mund të vinë. Po. Nuk është sa abuzojnë shumë te truku, tek flokët, domethënë bëjnë këto maskat e trukun të lehtë, gjithmonë tjetë natyrale, po nuk mund të abuzojmë. Ndryshe nga shohim për shkakun në internet këtu, që punohet. Po që dëshira dhe qefi është. Jo, natyrisht lind vetëm me qenie femërore, besoj dëshira. Pavarësisht zonës së ti ku ke lindur dhe e rritur, në një farë mënyre kënaqësia shpirtërore për të kuruar, aq më tepër me atë që na serviren edhe në rrjetet sociale. Kam për punë rrjetet sociale, normal, besoj apo jo? Besoj shohin aty u vinë me shembuj konkret. Po po, e kam edhe unë kollaj, domethënë për pjesën e klientelës, qoftë një zonjë ose një vajzë, në moment që më vjen në telefon dhe më thotë për shkak që du X stilim ose flokët i du kështu, unë e kam më të lehtë punoj, se sa të rrit, domethënë kaloj një pjesë kohë, flas 20 minuta gjysore ti shpjegoj, shiko, kjo është tendenca fundit, kjo të shkon me pjesën e fytyrës, mimikën që ke. Ndërsa kur vjen me opsionin gati e ka më të lehtë, mund të marrin mendim, ju sugjeroj që të shkon, të shkon se nganjëherë është dhe e bukur pjesa e asaj që kërkon. Që në foto apo mund po, të mos të shkojnë. Po, ndoshta si përshtatet, kështu që kemi një lloj mbarëveshje dhe komunikimi. Është shumë i nevojshëm të paktën në këtë fushë. Cilat janë shërbimet që bëjnë më shumë? Tani lyrjet dhe prerjet që janë të pjesa kur dalin dhe tinjat, këto i kërkojnë, dunde këto gjurat bio cilësore, kërkojnë të mirën, janë të interesuar, nuk është se është ajo pjesa që do kemi vetëm të përdor një me një kosto të lirë, sepse ka edhe që ta kam... Edhe ta kryje këto punë? Jo, ka klient që e kërkojnë, do më thënë janë gjithmonë në kërkim të... Të gjës cilësore. Jam kurioz të di, Esmeralda, ka klientë të siç ka këtu në kryeqytet, të cilat jam mësuar që flokët e tyre ti krejnë gjithmonë në parukëri, pra një herë në ditë të vim thjesht për të krehur. Është pak rast i radh, po ka fillu, domethënë është zgjeru si të ndryshon. Po po. Sepse ka të bëjë fakt edhe me punën që secila bën. Normal, nëse është një punë dhe je detyruar të vish në sallon, të krijesh sepse do shkosh në punën. Në pjesën për shkakun kur është e papunë ose mund ta quhet shtëpiake, është logjike që nuk mund të vjerë, vetëm në raste festash kur kanë rregullimet. Do të pyesa, do e dila në këtë pjesë. Besoj në rastet kur kanë dasma, ceremoni gëzimi, unë besoj vin absolutisht për të rregulluar se është një konkurrencë e madhe, kush do të bëhet më e bukura. Normal, dhe plus është dhe zonë goxha, e zgjuro, do të thonë nuk është se ka vetëm një parukeri, ka dhe parukeri të tjera, po problemi është kur ju ngjit dora, do të thonë që mësohen te një dorë, vinë dhe ndjen shumë rehat. Unë punoj bashkë me motrën time dhe shpeshherë i kalojmë, do të thonë njëra flokët, tjetra make-upin, po që i nisim që në mënyrë që edhe ti përshtatemi në look, por është dhe pjesa diferencës kohës që duhet ta bëjmë në një korrekt. Shërbeni shpejt, mirë dhe cilësisht.
Ndërkohë jam kurioze të di në aspektin tënd profesional. Ne e përmendëm faktin që ke qenë pjesë e një seminari, por në mënyrë të vazhdueshme besoj përveç se ti shërben klientëve, të duhet edhe të shohë se çfarë ofrojnë në botë stilistët. Normal, nuk kam ndjekur këto, gjithmonë kemi qenë në Itali, në Turqi, që e thash dhe pak më parë me zonjën Bili Cafi, presidentën e shoqatës Bukuria Shqiptare. Ne antarët e kësaj shoqate jemi shumë të kënaqura dhe falenderoj zonjën Beli, sepse na ka dhënë kurajo iniciativ që të jemi gjithmonë në kërkim të bukurisë dhe plus për produktet bio, sepse ka ardhur koha që duhet. Megjithatë, edhe teknikat kanë ndryshuar. Le të themi të lëre së flokëve, nuk është thjesht që ti merr një ngjyrë, e vendos mbi flokë dhe kaq. Se teknika e ombrave që ishte një shkencë më vete, apo jo? Dhe atë duhet ta mësosh diku dhe ta shohësh ta praktikosh. Normali kemi ndjekur këto, i kemi provuar, shkoj shpesh domethënë në këto seminare dhe jam e gatshme gjithmonë të investoj për këto pjesë. Më pëlqen ta arris apo jo, po, sepse është dhe pjesa e migrantëve. Nëse edhe në sezon që është nuk mund t'i shërbej për momentin, i bie që mund të vi të paktën një vit ose dy me vonesë. Pjesa e kësaj lloj mode që mund të jetë këtu, vjen pak me vonesë atje. Mi po është dhe pjesa e migrantëve që kthehen atje janë goxha para me. Dhe vinë kërkojnë atë që ti ke mësuar tani. Edhe unë ju shërbej me kënaqësi plus dhe qetësi. Është një gjë që jam e përgatitur sepse shkoj dhe i ndjek, nuk e kam të vështirë t'ju shërbej këtë lloj metodash. Pra është një qetësi që ti jep vetes dhe një lloj sigurie në nevojë. Normal, normal. Jam kurioze të di përveç rasteve kur shërbimi është si një nevojë, sa të prirur janë të bëjnë rregullimet estetike, që do thotë nuk janë të dukshme, për shembull nëse del thinja, është e dukshme që ti duhet ta lyesh apo nëse del floku. Por kur flasim për themi për trajtimin e lëkurës, trajtimi le të themi të flokëve për të mirëmbajtur estetikën, sa e bëjnë gjë të tillë. Ka një pjesë jo shumë e frekuentuar, do të thënë është më pak te këto, por gjithsesi të thash dhe që parë që në media kanë fillu kërkojnë, janë të interesuar, shohin problemet që kanë në fytyrë për aknet, për shembull është këto që kemi marrë nga Bia, bio, po, produktet bio nga Mia Organik, është dhe pastrusi që unë i marr gjithmonë ju a sugjeroj dhe jep një rezultat goxha perfekt dhe janë shumë të kënaqur. Është një produkt që mund t'ja jap edhe në shtëpi, pra që juve sa do nuk vinë dhe frekuentojnë estetikën. Pra në një farë mënyre ju produktet cilësore ju duhen se ju ndarojnë dhe dorën tuaj, apo jo? Normal, po. Dhe shusha, duke qenë dhe bio a jep shumë shumë qetë klientit, shumë po, jep efekte shumë të mirë dhe unë jam krenare kur ja jap klientit, do me thënë t'japi një efekt të dukshëm. Pra ka dhe klientit të kësaj natyre? Po, po themi. Unë isha shumë e kënaqur që të kisha sot këtu, Esmeralda. Edhe të përgëzoj për punën dhe iniciativën për të ndryshuar gjërat në një vend ku vetë mentaliteti nuk ka ndryshuar, apo jo, nuk është edhe aq e lehtë. Megjithatë, është një punë intensive e përditshme, apo jo. Përditë të duhet edhe të bësh këtë komunikimin, të bindesh klientët për gjërat e mira. Është një punë që e bëj me shumë dashuri dhe kënaqësi. Ka marrë malli për Tiranën për punën këtu? Shpesh herë më merr, po ndjej dhe atë kam pak si nostalgji dhe prapë kthehem se në fund fundit dhe mendoj, shiko, po dola unë dhe këte, po këtu kush do meret, sepse të thash dhe në fillim që unë me klientelën kam kriju një loj misia, dhe shoqërore nuk mund ta quaj thjesht klient edhe mbarovi procesi punës edhe në rrugë. Shi mësuar edhe vetë. Ja mësuar. Sa ti është edhe një lloj sfide me veten që të arrish një lloj standardi edhe pse ka munguar deri dje. Turoj punë të mbar. Faleminderit. Ishte kënaqësi që të kisha në studio. Dhe natyrisht kemi parë në një tjetër aspekt kujdesin edhe kulturën e të qendrurit i kuruar.